Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pandemia e koronavirusit nuk duket as pak afër nga dalësimit. Në fakt, në të paktën 20 shtete, përfshirë Teksasin, Florida, Arizona dhe Kaliforni, janë shtuar viktimat, kurse infeksionet janë në rritje ditore prej më shumë se 2500 raste të reja COVID. Sipas kryevirologut amerikan Anthony Fauci, rritja e shifrave i detyrohet sjelljes së individëve, të cilët nuk respektojnë masat dhe udhëzimet, si dhe rihapjes së ekonomisë. Presidenti amerikan Donald Trump ndërkohë vazhdon të jetë i fokusuar në rihapjen e ekonomisë dhe insiston se nuk do të ketë mbyllje, edhe pse numri të prekurve nga COVID është rritur në mbi 2.1 milion. Numri i përgjithshëm i viktimave në Shtetet e Bashkuara ka shkuar në rreth 117.000, shifër kjo më e madhe se sa ajo e amerikanëve të vdekur gjatë luftës së parë botërore, dhe më shumë se gjysma e viktimave nga gripi spanjoll. Ndërkohë administrata Trump thosë se do të bëjë të disponueshme falas vaksinën kundër COVID për të gjithë ata që duan të vaksinohen në vend. Kompanitë e sigurimeve shoqërore pritet të mbulojnë koston e vaksinës për pjesën më të madhe të amerikanëve. Qeveria ndërkohë ka akorduar më shumë se 3 trilion dollar në kontrata për të mbështetur kompanitë në testime, prodhim dhe shpërndarje të vaksinës, kurse Kongresi amerikan ka miratuar afro 10 miliard dollar për të zhvilluar vaksina, trajtime dhe diagnostifikime për COVID-19.